Në kuadër të turit të radhës së dëgjimit, kryetari i kuvendit Kadri Veseli të martën ka bashkëbiseduar me qindra të rinj student të Universitetit të Prizrenit. Kryeparlamentari Veseli, pasi ka dëgjuar idetë dhe sugjerimet e të rinjve, tha se një arsim cilësor për të rinjt është fakt kyç për një ekonomi të zhvilluar që gjeneron vende pune dhe konkurrencë të denjë. Ndërsa tha se këto dëgjime po i bën për faktin se tashmë po mendojnë se politikanët nuk janë me hallet të qytetarëve dhe se këto sugjerime, secili prej tyre duhet të merrte edhe si obligim. Segmentet kryesorë kur bisedojnë anketurin e dëgjime është sektori i arsimit. Derisa kemi një situatë cilën kompanit ankohen për mungesë fuqisë profesionale, një të ankohen dhe nxënësit, ankohen se s'kanë mundësi ta tregojnë hapësinë dhe të marrin hapësinë për të jenë përgatitur për tregun e punës. Janë gjitha këto cilat po bëjmë pa të metat tona si shoqëri cilat politika duhet të rregulloj. Edhe ka obligim. Kjo është thashë edhe një herë. Unë jam jashtëzakonisht i impresionuar nga ajo çfarë dëgjoj, se cilën ditë edhe më shumë e kuptoj se çfarë rëndësie ka kjo këto takime kur i dëgjoj. Për vetë faktin si nuk do të mbeten të heshtur, por do të jenë obligim. Unë po flas një ditën kua, jam kryetari partisë më të madhe. Do të jenë obligim. Po flas pavarësisht pjesës politike cilë dikush e ndërlidh me momentet kontekstit kohor. Ska kontekst kohor. Ka bar fri kohorën që pse hargjohet në mjërë të paden edhe nga jës ju që arprisin qytetarët. A i pasaj ka vequar faktin se tash më e rallë kemi dëshmit e kompanive të caktura që për mungojnë fuqia punëtore profesionale. Janë disa nga shumë të tjera të metat të tona si shoqëri kosovare të cilat politika duhet të regulloj dhe ka obligim që këto sugjerime, këto brenga sugjerime dhe asësi të mos mbeten brenda vetëm kësaj salda ka përusitur Kadri Veseli në qytetin e Prizrenit.